Përshëndetje dhe mirëseerdhët në ndërsot kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Zbërthimi telefonave celular të antarëve të dy grupeve kriminale që qelluan mbi policinë në kufirin Shqipëri-Kosovë nxjerr zhvilluar rolet e tyre përpara SPAK. Adysjenen zbardh komunikimet e kryera të trafikantëve dhe të klandestinëve. Banka e Shqipërisë thotë se nuk ishte zhvlerësimi i euros shkaku kryesor i rënies së eksporteve, faktor kryesor renditën e curia jo e mirë ekonomike në eurozonë, por edhe rënia e çmimeve të lëndëve të para në tregjet ndërkombëtare. Opozita proteston përpara kryeministrisë këtë të martë, duke përdorur si simbolik 20 shkurtin e rrëzimit të bustit të diktatorit Enver Hoxha. Don se në arrest shtëpie, Seli Berisha pritet ta drejtojë edhe këtë protest, thonë demokratët, të cilët janë organizuar në bazë për të qenë bashkuar për ballë qeverisjes së Edi Ramës. Marrëveshja me Italinë për emigrantët dhe amnistia penale pritet të votohen këtë të njëjtën në kuvent, teksa për emigrantët mazhranca i ka votat, për amnistinë i duen edhe mbështetja e opozitës. Zgjidhjen duket se ka gjetur tek Lulzim Basha, pasi socialistët pranuan propozimin e tij për amnistimin e të arrestuarve gjatë protestave të PD-s. Rusia kërcënon perëndimin me luftë bërthamore globale në rast se do të mbështesë Ukrainën në marrjen e kontrollit kufive të vitit 1991. Zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë Ruse thotë se armët e triadës nukleare janë drejtuar nga Berlini, Londra dhe Washington. Zbërthimi i telefonave celular të antarëve të dy grupeve kriminale të trafikut të klandestinëve që në maj të vitit kaluar qelluan mbi policinë në kufirin Shqipëri-Kosovë kanë nxjerr zbuluar rolet e tyre përpara syve të SPAK. Adysjenen zbardh komunikimet e kryera mes tyre në rrjetin WhatsApp të sulmit referuar dosjes hetimore të SPAK. Në dosjen hetimore të SPAK të siguruar nga Adysjenen, rezulton se pas ngjarjes ku u plagosën dy punonjës policie dhe një banor i zonës, një prej të pandehurve i ka rrëfyer një personi tjetër përmes mesazheve audio në WhatsApp se ç'ndodhi në kufirin Shqipëri-Kosovë. I dyshuari Mohamed Shehab i akuzuar si drejtuesi i një prej dy grupeve kriminale të trafikut të klandestinëve, të përbërë nga sirian e algerian, poston përgjegjësinë te grupi tjetër. U takua me sultanin, kishim qëndruar atje. Sultani kishte nja 7-9 vet. Rini mulur dhe kaloi dikush dhe u largua. Ne nuk kemi qelluar, nuk kishim armë. Ata kanë qelluar në drejtim të policisë, sultani dhe grupi i tij. Sultani nxori pistoletën dhe filloi të qelloi. Ka ngatruar dynjan me një punë ku ne nuk kemi gisht. Ne nuk kishim asnjë me vete. Ne nuk jemi njerëz të sultanit. Ku është? Ju jeni takuar me sultanin në mes të ditës. Unë ju kam paralajmëruar me kohë. Ku kam thënë? E di unë kur duhet të dilni dhe kur duhet të ikni. Në vijim të bisedës, si pandehuri Shehab, i tregon bashkëbiseduesit si ishte larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, duke shfrytzuar malin, se kishte humbur kontaktin me antarët e grupit, por se armën që kishte pasur me vete e kishte groposur. Rëndësi ka që ai sendi është i groposur dhe ju jeni shëndoshe mirë. Shmangjuni problemeve dhe largohuni. Për Zotin, asnjëri nuk e ka pjesën. Nuk kemi fëmijë që të ecim këtë para ditë me të. E kam groposur vet. SPAK ka administruar edhe një komunikim me SMS mes të pandehurit Mohamed Radon dhe të pandehurit Ajo Bahu, ku kuptohet që të dy njihen prej kohësh dhe diskutojnë për të blerë disa armë AK-47, sniper dhe fishek dhe të bëjnë kujdes se është policia vërdall. Antarët e dy grupeve kriminale të cilësuar si të rrezikshëm janë marrë të pandehur nga SPAK për tentativën e vrasjes së tre punojësve të policisë dhe një banori të Morinës për kalim të palishëm të kufirit, për dhënie ndihme për kalim të palishëm dhe grup të strukturuar kriminal. Rritet sociale vijojnë të shkaktojnë dëme duke nisur nga shantazhe dhe deri tek vetvrasjet, por sërish nuk është gjetur një zgjidhje. Shqetësimet u ngritën dhe në një takim mes ministrit brendshëm Taulian Balla dhe drejtorit për politikat publike në TikTok Jakub Olek. Pas historive me shantazhe të miturish në rrjetet sociale si TikTok apo dhe rasteve akoma më të rënda si vetvrasjet, histori të tjera qarkullojnë në rrjet aqsa askush nuk merr masa. Fëmijët në Siri dhe tentativat e shtetit për t'i riadhesuar ishin një ndër lajmet kryesore në vitin 2020. Kur një pjesë e tyre u rikthyen në Shqipëri. Videot e Adysjenen, por dhe të gazetarëve të tjerë që mundën të bënin diçka duke ndërgjegjësuar opinionin publik dhe institucionet, qoftë duke i ekspozuar me fytyrë fëmijët, u bën për interesin më të lartë të tyre në atë kohë, atë të identifikimit.
Por sot pas 4 vitesh po keq përdoren nga portale apo dhe rjete si TikTok. Pavarësisht qëllimit të videos vite më parë, sot abuzimi vijon me tituj të tillë. Por edhe pse është thënë se do bëhet diçka lidhur me ndalimin e përhapjes së dhunës nga rjetet sociale apo dhe bullizmin kibernetik, sërish situata bëhet akoma më e rëndë kur komentet janë të tilla. Për këtë, ministri Taulan Balla priti në Ministrinë e Brendshme drejtorin e TikTok për politikat publike dhe marrëdhëniet me qeverinë për Evropën Qendrore dhe Lindore Jakub Olek. Gjatë takimit, ministri i shprehu Olek shqetësimet mbi ngjarjet e fundit dhe nevojën për të rritur vigjilencën kundër dhunës, dezinformimit, shantazheve e gjuhës së urrejtjes online. Gjithashtu, gjatë takimit, Balla kërkoi dhe informacion të detajuar mbi ruajtjen dhe përdorimin e të dhënave personale të përdoruesve. Ashtu si që ka paralajmëruar ministri, po shikohet dhe mundësia për ndryshime ligjore kundër dhunës online. Nëse nisma do të realizohet më shumë se sa ndryshimet e mundshme ligjore, derisa ato të marrin formë, seksioni i krimit kibernetik në policinë e shtetit ka në dorë të mos kufizoj veprimtarin vetëm në identifikimin e klonimit të kartave bankare. Ashtu si në botë dhe në Shqipëri është ndëruar në urgjencë verifikimi i rrjeteve sociale, veçanërisht TikTok, në mënyrë që të parandalohen drama që shkaktojnë nga problemet e shëndetit mendor deri tek viktimat. Sekretari i Përgjithshëm i Partisë Demokratike të Rithemelimit Flamur Noka deklaroi se Sari Berisha do të jetë lideri i protestës së 20 shkurtit. Sipas tij, Berisha e ka thirrur këtë tubim, ndaj do të jap mesazhin e tij për qytetarët në shesh. Dështojnë zgjedhje. Pavarësisht se ndodhet në masën e sigurisë, arrest në shtëpi, Sali Berisha do të ketë mundësi që të jap mesazhin e tij para qytetarëve në protestën e thirrur nga Partia Demokratike e Rithemelimit, duke përdorur teknologjinë. Sekretari i Përgjithshëm Flamur Noka në një prononcim për mediat, sqaroi se Berisha do të jetë ai që do të drejtojë protestën. Sali Berisha ka, siç e dini, ka drejtuar këto vite opozitën dhe Partinë Demokratike, i zgjedhur me votën e demokratëve, dhe ka drejtuar edhe protestat. Dhe sot nuk mund bëj përjashtim kjo. Sali Berisha e ka thirrur këtë protestë, i ka propozuar edhe kryesisë partisë demokratike thirrje kësaj proteste, dhe sigurisht që ai do ta drejtojë këtë protestë. Për këtë nuk ka asnjë më dyshje askush. Noka deklaroi se protesta e 20 shkurtit do të jetë një leksion lirie dhe demokracie për Edi Ramën. I pyetur nëse ky tubim do të jetë pajisor, numri 2 partisë demokratike të Rithemelimit nuk jep garanci. Protesta është protest. Ndaj në protest nuk jemi askush. Ata që mund themi se si do të dirigjohet. Një gjë dim që qytetarët e këtij vendi kanë nevojë që të shfryjnë ndaj kësaj qeverie. Sipas tij, protestat do të jetë masive për të dhënë mesazhin se qytetarët janë kundër Edi Ramës. Edi Rama duhet të kuptojë që fundi i tij po vjen. Socialistët besojnë se deri të mërkurën gjykata kushtetuese do të zbardhë vendimin për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Në mbledhjen me dyert mbyllura, kreu i grupit parlamentar Bledi Çuçi në mungesë të kryeministit Rama ka njoftuar deputetët e majorantës që në seancën e sëntës do të kalojë në seancë protokolli për emigrantët. Për këtë marrëveshje ndërqeveritare, socialistëve u mjaftojnë kartonat e tyre për ta miratuar, por vota e demokratëve në të njëjtën seancë ju nevojitet për amnistin penale. Duke qenë se për amnistin penale duhen 84 vota, Çuçi mësohet këtë thënë në mbledhjen e grupit se do të bashkëpunojnë me opozitën. Gjasat janë që 84 vota të bëhen me opozitën e Lulzim Bashës, pasi majoranca e pranoi propozimin e tyre për të amnistuar personat e arrestuar gjatë protestave të Partisë Demokratike. Pas 9 muajsh përfundon mandati antarëve të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, shkalla e parë e vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Përmes një letre dërguar për kryeministrin Rama, kryetaren e Kuvendit dhe ministrin e Drejtësisë, por edhe ambasadave të BE-s dhe SBA-ve, ata kërkojnë që të gjenden vende në sistem. Partia Demokratike e quajti ofertë nga anë e tyre për të shërbyer pushtetit në sistemin e drejtësisë. Edi Rama, Lindita Nikolla dhe Ulsi Manja do të bëjnë atë që kanë bërë prej një dekade me institucionet e drejtësisë.
por përfaqësuesit e aleatëve të Shqipërisë nuk mund t'ja lejojnë vetes këtë turpërim publik. Synimi i kërkesës është i qartë. Na siguroni jetëgjatësi në sistem dhe ne do t'ju shërbejmë siç edhe e kemi bërë. Nuk duhet shumë mund për të kuptuar se në favor të kujt do të jenë vendimet e këtyre gjyqtarëve nesër, nëse Edi Rama, Ulsi Manja dhe Lindita Nikolla do të jenë palë. Ata do t'i shërbejnë dorës që i daroviti, por jo drejtësisë, jo Republikës Shqipërisë, jo interesit publik. Konflikti par interesit është se antarët e KPK kërkojnë të mbushin pikrisht ato vende në sistem që veti kanë zbrazur duke skualifikuar gjyqtar dhe prokuror të tjerë. Kjo i bën të dyshimta vendimarrjet të tyre. Së dyti, ata kërkojnë vende në sistem edhe për ndihmësit e tyre, duke kthyer në oligarki sistemin e drejtësisë. Sipas kërkesës që ata i drejtojnë qeverisë, ata duan që këshilltarët në KPK të futen në shkollën e magjistraturës pa konkurs, pra të bëhen gjyqtar dhe prokuror, ose të bëhen hetues në BKH apo zyrtar në institucione të tjera të drejtësisë së re. Me pak fjalë, ata kërkojnë shpërblimin për spastrimin politik që i kanë bërë sistemit të drejtësisë. Kjo do të thotë që gjithë infrastruktura e drejtësisë së re të jetë në dorë të Partisë Socialiste. Kursi këmbimit nuk është arsyeja kryesore që rënoi eksportet në 2023-in sipas Bankës së Shqipërisë. Ecuria ekonomike në Eurozonë, por edhe çmimet e lëndëve të para janë faktorë ndikues, por eksportuesit e kundërshtojnë. Nuk ishte zhvlerësimi i euros shkaku kryesor i rënies së eksporteve me 9.5% gjatë vitit 2023, sipas raportit të Bankës së Shqipërisë. Faktor kryesor renditet ecuria jo e mirë ekonomike në eurozonë, por dhe rënia e çmimeve të lëndëve të para në tregjin ndërkombëtare. Por sa qëndron kjo analizë për eksportuesit, të cilët pas tatëpjetës që mori euro një vit më parë, regjistruan 47 miliard lekë më pak fitime? Duke qenë në kontakt të vazhdueshëm me njerëzit që eksportojnë, duke qenë edhe vetë një eksportues, po ju them se kriza jonë nuk është për shkak të probleme në eurozonë. Aq sasi sa prodhon Shqipëria nuk ka asnjë lloj vështirësie për t'u thithur nga eurozona, madje ka kërkesë. Çështja është se ne produktet po ja ofrojmë eurozonës me kërkesa për çmime 20% më të larta. Kjo na ka frenuar ne me partnerët tanë të eurozonës. Nëse ndalemi tek rënia e çmimeve të lëndëve të para në tregjin ndërkombëtare, ajo prodhon një efekt negativ në vlerën e prodhimeve shqiptare. Ky sipas eksportuesve është një pasqyrim i situatës së rëndë që ata po kalojnë. Qofse zëri që i ka rënë më tepër është zëri makineri pajisjeve, si dhe zëri i lëndëve të para të cilat vinë, përpunohen dhe pastaj eksportohen me vlerë të shtuar, atëherë kjo është një tjetër këmban alarmit, e cila duhet të shqetësojë gjithë komunitetin dhe gjithë shoqërinë tonë. Ndërkohë Banka e Shqipërisë gjykon se kursi aktual i këmbimit, ku euro tregtohet afër 104 lekëve, do të vazhdojë përgjatë gjithë vitit. Në fakt nuk është gjë tjetër veç se është një këmban për gjithë bizneset rajonale, serbe, maqedonse, kosovare, malazeze, greke, etj. Me radhë, që hajdeni në Shqipëri se edhe një vit nuk ju lëviz euroja. Këtu jeni konkurruese edhe për një vit. Dhe çdo njeri do të futej që të krijonte një infrastrukturë shitje në Shqipëri me çmime të lira. Një vështrim i kursit të këmbimit përgjatë 2023-shit tregon se euro është vlefësuar në terma vjetor me 10% me lekun. Pavarësisht se qeveria ju dha 2.2 miliard lekë të tjera fund vitin e shkuar për të shfryer borxhet, bashkitë i thelluan edhe më tej detyrimet e prapambetura. Vlera e parave të papaguara në kohë të 61 njësive të pushtetit vendor në fund të 2023-shit arriti në mbi 5.7 miliard lekë. Qeveria ju dha 2.2 miliard lekë të tjera fund vitin e shkuar për të shfryer borxhet, por bashkitë i thelluan edhe më tej detyrimet e prapambetura. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se vlera e parave të papaguara në kohë të 61 njësive të pushtetit vendor në fund të 2023-shit arriti në mbi 5.7 miliard lekë. Në krahasi me fundin e vitit 2022, detyrimet e prapambetura rezultojnë të jenë zgjeruar me 290 milion lekë. Është një barë që vjen dhe mbartet me vete çdo vit. Çdo kryetar bashkie që vjen, sigurisht që vjen me tendencën që pse duhet paguaj unë gabimet e dikujt tjetër apo detyrimet që ka krijuar një person tjetër.
Tirana ka nivelin më të lartë të detyrimeve të prapambetura me mbi 1.4 miliard lek, por për shkak të financave që zotëron, ky stok nuk është problem për bashkinë e kryeqytetit. Lista pasohet nga bashkitë e vogla të varfra si Kavaja e Vora. Stok të konsiderueshëm borxhesh kanë edhe Durrësi, Pogradeci e Kamza. Fondi vjen si një surprizë, le të themi, nga Ministria e Financave, sepse ka pasur një qëndrim shumë të qartë Ministrisë së Financave që në momentin kur është bërë reforma administrative territoriale për stokun e detyrimeve. Ministria nuk do të marrë përsipër asnjë detyrim të krijuar nga bashkitë për jashtuar pagesat për fondet për investime të kryera nga Fondi Zhvillimit të Rajoneve dhe Fondi. Të dhënat nga financat tregojnë se pjesa më e madhe e stokut të borxhit që bashkitë akumuluan vitin e shkuar u shkaktua nga investimet e kryera për të pashlyera dhe shërbimet e marra për të papaguara. Gjithashtu vendimet gjyqësore, mallrat dhe kostot e mirëmbajtjes prodhuan edhe më shumë detyrime për njësitë e pushtetit vendor. Rusia kërcënon përëndimin me luftë bërthamore globale në rast se do të mbështes Ukrajinën në marjen e kontrolit të kufive të vitit 1991. Armët e triadës nukleare i kemi të drejtuara nga Berlini, Londra dhe Washingtoni, deklaron zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë Ruse. Armët bërthamore të Rusis janë drejtuar nga Londra, Berlini dhe Washingtoni. Me këtë fjali, zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë së Rusisë, Dmitri Medvedev, kërcënon perëndimin dhe mbar botën me një luftë bërthamore në rast se vendi i tij do të humbiste në Ukrainë. Ai merr në konsiderat një skenar të tillë duke pretenduar se Moska nuk do të lejonte kthimin e kufive të vitit 1991, ku përfshihet dhe kthimi i Krimes, pasi sipas tij, kjo do të përbënte një shkelje të kushtetutës ruse dhe përpasoj aktivizimin e triadës bërthamore si reagim. Rënja e Rusisë do të ketë pasoja shumë më të rënda se sa rezultatet e një lufte të zakonshme. Përpjekjet për ta kthyer Rusinë në kufijtë e vitit 1991 do të çojmë vetëm në një gjë, drejt një lufte globale me vendet perëndimore, duke përdorur të gjithë arsenalin strategjik të shtetit tonë në Kiev, Berlin, Londër, Washington. Gjithashtu edhe kundër të gjitha vendeve të tjera të bukura historike që janë përfshirë prej kohësh në objektivat e armëve të triadës sonë bërthamore. Kjo vjen teksa në Shtetet e Bashkuara, po flitet gjithnjë më shumë për një armë të mundshme bërthamore të Rusisë në hapësirë, që mund të përdoret për shkatrimin e satelitëve të rëndësishëm. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka folur me shqetësim të madh për këtë çështje me përfaqësues të Kinës dhe Indisë. Sa ka ish Washingtoni, po shkon edhe një hap më afër aprovimit të ndihmës rekord prej 60 miliard dollarësh për Ukrainën. Kievi deri në qershor mund të marrë avionët e parë F-16 nga SBAT. Mungesa e mbështetjes financiare nga Washingtoni u fajsua për rënjën e qytetit Avdivka në duart e rusëve. Moska pretendon se aty ka marrë kontrollin e një sipërfaqeje prej 8 kilometra shkatror, përfshirë fabrika të rëndësishme dhe një impiant për nxjerrjen dhe përpunimin e naftës. Autoritetet në Kiev lëshojnë alarmin për mungesë të madhe municionesh, frikë e cila mund të përkthehet në lëshime të tjera territoriale përballë ushtrisë ruse të armatosur mirë. Izraeli përcakton muajin e shenjtë Ramazanit për nisjen e ofensivës toksore në jugun e Gazës. Kryeministri Netanyahu refuzoi sërish propozimin amerikan për krijimin e një shteti palestinez, ndërsa në sulmet e fundit u vran me 10 persona. Paqja në Gaza duket se nuk do të ketë as për muajin e shenjtë të Ramazanit. Izraeli ka përcaktuar pikrisht këtë periudhë sakrifice për muslimanët për nisjen e ofensivës toksore në Rafah, në jug të enklavës palestineze. Ministri Benny Gantz, antari i kabinetit të luftës, paralajmëroi se kjo do të ndodhë nëse Hamasi nuk liron pengjet izraelite. Ai shtoi se Izraeli do të veprojë në mënyrë të koordinuar duke lehtësuar evakuimin e civilëve në dialog me partnerët amerikan dhe egjiptian për të minimizuar viktimat civile. Izraeli synon të zgjeroj luftën toksore deri brenda qytetit Rafah, ku janë strehuar mbi 1 milion palestinez nga lufta. Gjatë ditëve të fundit, ushtria izraelite ka bombarduar Rafahun, i cili ndodhet në jug të rripit të Gazës në kufi me Egjiptin. Raportohet për 10 persona të vrarë, shumica civil, ndërsa për mediat kjo shifër shkon mbi 70 të vdekur.
Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka pranuar kërkesën për të kufizuar hyrjen e muslimanëve në tokën e shenjtë, ku ndodhet dhe Xhamia Al-Aqsa për gjatë muajit të Ramazanit. Kjo pritet që të shtojë edhe më tej tensionet në vend. Menjëherë ka ardhur një reagim nga Hamasi që dënon ashpër për vendimin izraelit, duke e konsideruar atë një shkelje të lirisë së besimit dhe kërkon që muslimanët të mobilizohen për të marshuar drejt Xhamis Al-Aqsa. Ndërkohë qeveria izraelite ka miratuar një zëri rezolutën e paraqitur nga kryeministri Benjamin Netanyahu, e cila ritheksion kundërshtimin e Izraelit ndaj çdo njohjeje të njëanshme të shtetit palestinez. Kjo vjen në kundërshtim të plotë të këshillave amerikane që kanë nisur lobimin për krijimin e një shteti palestinez. Ndërkohë në Gaza, bilanci tragjik i viktimave ka shkuar në mbi 29.000. Organizata Botërore e Shëndetësisë konfirmon se spitali Nasser në Gaza nuk funksionon më pas bastisjeve izraelite. Gjithnjë dhe më shumë po shtohen misterit e vdekjes tepër dyshim të liderit opozitar Aleksej Navalni në burgun e sigurisë së lartë të Rusisë në Siberi. Nënës dhe avokatëve të Navalnit u është mohuar hyrja në morgun ku mbahet trupi pa jetë, madje një prej përfaqësuesve ligjor, tha se ishte dëbuar nga drejtuesit e burgut rus, ndërsa stafi refuzoi të përgjigjej pyetjeve lidhur me procedurat pas konfirmimit të vdekjes së 47 vjeçarit. Aleatët e Navalnit njoftuan se nënës e tij u tha se trupi i të ndjerit ishte dërguar në qytetin Salekert. Navalni po qëndronte në burg pas një dënimi për korrupsion, që janë konsideruar gjërësisht nga perëndimi dhe ekipi ligjor i tij si të motivuar politikisht. Bashkëshorti i opozitarit Julia, me anë të një video mesazhi, akuzoi presidentin rus Vladimir Putin për vrasjen e 47 vjeçarit. Nuk duhej të isha këtu, nuk duhej të regjistroja këto video. Por, para tre ditësh, Vladimir Putin vrau bashortin tim, Aleksej Navalni, duke helmuar me Novichok. Putin i mori jetën babaj të fëmijeve të mi. Putin më mori gjën më të shtrej që kam pasur ndonjëherë. Njeriu më të afërt dhe më të dashur për mua. Diku në një burg për te rrethit arktik, Putin jo vetëm që vrau Aleksej Navalin si person, a i don të vriste shpresën ton, lirin, të ardhmen ton. Ne dim saktësisht pse Putin e vrau Aleksejin 3 ditë më parë. Ne do t'ju tregojmë së shpeti, por gjëja më rëndësishme që mund të bëjmë për Aleksej dhe për veten ton është të vazhdojmë të luftojmë. Ajo që na duat është një Rusi e lirë, paqësore dhe e lumtur. Rusia e mrekullueshme e së ardhmes që burri im e kishte ndërruar aq shumë. Ja bëla shasliva bëjtë rrëdëm së njim i pa ditë. Që e të ndërruar ishte gjithë shka për adi sot, bashkë e më përfunduar të mirë pashë.